Jezair Zaganjuri mori lajmin e mirë, megjithse nuk ishte në seancën e shpalljes së vendimit. Ai mund të vijojë të drejtojë gjykatën e lartë, pasi Komisioni i Pavarur i Kualifikimit vendosi ta rikonfirmojë në detyrë. Në përfundim të procesit të rivlerësimit, trupa gjykuese e përbërë nga Olsi Komici, kryesues, Pamela Qirko, relatore, Roland Ilia Antar, vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotit Jezair Zaganjuri, me detyrë gjyqtar, kryetar në gjykatën e lartë të Republikës së Shqipërisë. Vendimi u mor pasi komisionerëve të vettingut ju deshën 4 ditë kohë për të shqyrtuar të gjitha gjetjet dhe faktet nga hetimi i kryer, të cilat nuk ishin të pakta. Zaganjuri rezulton të minisër shkelis në pasurinë e madhe të deklaruar, u vunëre mos përpothje të mëdha, si dhe munges justifikimi me të ardhurat. Gjatë seancës dëgjimore u theksua se Zaganjuri rezulton se nuk ka bërë deklarimet të sakta të pasurisë, si dhe për të ardhurat dhe shpenzimet e familjarëve të tij. Po ashtu si pas hetimit, Zaganjuri rezulton se ka shmangur edhe detyrimet ndaj shtetit, edhe pse tha se kishte dorëzuar të gjitha dokumentet e kërkuara. Unë jam njëri i ligjit, derdha respektova procesin, dhash të gjitha sqarimet e mia me dokumente, me argumente. Unë mendoj që i kam dorëzuar dokumentat e duhura, tash nuk e di, atë do t'i vlerësoj. Të gjithë dokumentet që i kam pas, mas dash të shkoj deri në Gjermani që unë të marr të gjitha dokumentet që kërkojnë. Ndonë se Jezair Zaganjuri kishte paraqitur të gjitha të dhënat për të ardhurat e tij gjatë karrierës së gjatë, sërish sipas komisionit, ato nuk justifikonin pasurinë aktuale të kreut të gjykatës së lartë. Por gjatë seancës së shqyrtimit, gjykatës i tha se ka një keqkuptim për sa i takon mënyrës se si janë interpretuar pasuritë e vëna. Zaganjuri nënvizoi idenë se në disa raste pronat janë formalizuar pasi kanë ekzistuar shumë më herët sesa në dokumente. E këtë sipas tij e tregojnë kontratat e energjisë elektrike.